burrat përreth pejgamberit alayhi salam. Muath ibn Gjebeli, ai që mësë shumë të dinte për halalin dhe për haramin. Në mesin e delegacionit të ensareve që përbëhi prej 70 njerëzve dhe të cilët i adhan besën të dërguarit sallallahu aleyhi wasallem në Aqabe, betimi i dytë në Aqabe, gjendej një gjalosh me fytyrë të ndritur, me sy që i shkëlqenin dhe me buzëqeshje të gjallë. Kur ishte i heshtur, e tërhiqte vëmendjen me qetësinë dhe me përkushtimin e tij. E kur fliste, dëgjuesit e tij i mbante të magjepsur. Ky djalosh quhej Muath ibn Gjebeli, Allahu Gjellëshanuhu qoft i kënaqur me ta. Ai ju takon të ensarëve dhe ishte njëri prej të parëve që ja kishte dhënë betimin në kohën e betimit të dytë të dërguarit të Zotit sallallahu aleyhi wasallem në Aqabe. Normalisht njeriu me cilësitë të këtilla dhe i mbushur me besim, me siguri për asgjë në botë s'do ta dëshironte asnjë betejë e asnjë ekspedit. Virtyti i tij më i lartë ishte njohja e fikut, jurisprudencës, pra aspektit praktik të mësimeve të dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Ai në shkencën e fikut e kishte arritur kulmin deri në atë mas, sa që i dërguari sallallahu aleyhi wasallem për të ka thanë: njeriu më i ditur për halalin dhe për haramin në mesin e umetit tim është Muath ibn Gjebeli. Ai në thjellësinë, në elanin dhe në inteligjencën e tij i përgjante Omerit radiallahu anhu. Kur i dërguari sallallahu aleyhi wasallem e kishte dërguar për në Jemen, e kishte pyetur: si do të gjykosh apo si do të zgjidhësh ndonjë rast? Muadhi ishte përgjigjur: do të kërkoj zgjidhje në Kur'an. I dërguari sallallahu aleyhi wasallem sërish e pyeti: çka do të bësh nëse nuk gjen përgjigje për atë pyetje në Kur'an? Muadhi i u përgjigj: do të kërkoj përgjigje në sunetin e të dërguarit. I dërguari sallallahu aleyhi wasallem përsëri e pyeti: e nëse nuk gjen përgjigje në sunet? Muadhi i u përgjigj: do të gjykoj në mesin e njerëzve duke pasuar ijtihadin e pastër, më së miri që mundem. Kështu, përkushtimi i fuqishëm i Muadhit ndaj librit të Allahut dhe ndaj sunetit të dërguarit sallallahu aleyhi wasallem s'do të thotë se mendimin e tij e kalan anash para fakteve të shumta që janë të fshehta e të dyshimta dhe që presin që dikush t'i zgjedh apo t'a thot gjykimin. Muadhit me siguri i ka ndihmuar aftësia në të menduarit e drejt dhe nevoja e guximshme e përdorimit të inteligjencës së tij në çështjet e fikut. Në këtë gjë, ai i kishte tejkaluar të gjithë nxënësit e tjerë. I dërguari sallallahu aleyhi wasallem
me arsyetim e kishte përshkruar si njeriu më i ditur në umetin tim për halalin dhe haramin. Historia e paraqet si njeri që ka qenë shumë i arsimuar, i guximshëm dhe i vendosur. Për shembull, Ajzullah ibn Abdullahu tregon: një ditë hyri në xhami së bashku me sahabët e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Ishte koha para përfundimit të kalifit të Omerit radiallahu anhu. Ai u ul në mesin e grupit në të cilin ishin më shumë se 30 veta. Ja që thot ai: isha i ulur me një grup në të cilin ishin më shumë se 30 njeras. Ata e cituan një hadith të dërguarit sallallahu aleyhi wasallam. Në atë grup ishte i ulur një djalosh zeshkan, me një zë simpatik dhe me fytyrë të ndritshme. Sa filluan të zihen rreth kuptimit të fshehtë të hadithit në fjalë, të gjithë për një herë e kërkuan mendimin e tij juridik dhe gjykimin. Shumë rrallë fliste, madje gati se hiq, përveç kur e pyeste ndokush. Kur takimi i tyre përfundoi, ju afrova dhe e pyeta: kush je ti, o robi Allahut? Ai u përgjigj: unë jam Muadh ibn Gjebeli. Për një copë herë ndjeva se e kam të afërm. Shehr ibn Hafshebi ka thanë: sa herë që Muadh ibn Gjebeli ishte prezent në ndonjë takim të sahabëve të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, atë e shikonin me respekt. Prijesi i besimtarëve Umar ibn Khattabi radiallahu anhu shpesh konsultohi me ta. Si duket, Muadhi kishte mendje shumë të disiplinuar dhe logjik bindëse, sa që të pushtonte e që vepronte në mënyrë të qetë dhe me dituri. Nëse e shfletësojmë historinë, atëherë gjithmonë e gjejmë në qendër të vëmendjes. Çdo herë ishte i rrethuar me njerëz që e pyetnin dhe mësonin prej tij. Sa herë në mënyrë diskrete ishte i qetë dhe fliste vetëm kur njerëzit dëshironin që ta dëgjonin gjykimin e tij apo kur ziheshin për diçka. Kur fliste, siç e përshkruante një bashkëkohanik i tij, shikonte sikur prej gojës të tij del dritë dhe margaritar, e jo fjalë. Në dituri dhe në ndërime e kishte arritur kulmin derisa ishte gjallë i dërguari sallallahu alaihi wasallam. Këtë gjendje e mbajti edhe pas vdekjes së të dërguarit, edhe pse ishte i ri, sepse Muadhi vdiq në kohën e kalifit Omerit radiallahu anhu në moshën 33 vjeçar. Muadhi ishte shumë dorëdhënës, zemërgjër, me sjellje të mirë dhe me natyrë të këndshme. Nëse dikush i kërkonte të holla, ishte i gatshëm dhe me gjithë qejf i ajepte. Dorëdhënia e tij arriti deri në atë mas, saqë i kishte harxhuar të gjitha paratë e tij, si mëshirë dhe si sadaka. Kur i dërguari sallallahu alaihi wasallam vdiq, Muadhi ende gjende në Jemen, ku e kishte dërguar ai sallallahu alaihi wasallam me detyrë që t'u mësoj muslimanëve fenë dhe fikhun. Kur Muadhi ishte kthyer prej Jemenit, pra në kohën e kalifit të Ebu Bekrit radiallahu anhu, atëherë e kishin lajmëruar Umar ibn Khattabin radiallahu anhu se Muadhi ishte pasuruar. Ky i kishte propozuar Ebu Bekrit se gjysma e pasurisë Muadhit duhet t'i takoj shoqërisë. Omeri radiallahu anhu
pahu mërko shkoj të shtëpia e Muadit dhe e njoftoj për çka janë marrë vesh ai dhe Ebu Bekri. Muadi ishte njëri i ndershëm dhe i besueshëm. Fakti se ishte bërë i pasur, atë nuk e kishte bërë njëri të lënduar, kur është fjala për dyshimet dhe për mëkatet. Për këtë, e kishte refuzuar propozimin e Omerit dhe e kishte kontestuar mendimin e tij. Në fund, Omeri radiallahu anhu ishte larguar për tij. Të nesërmen, Muadhi kishte shkuar të shtëpia e Omerit dhe sa po e kishte par e përqafoj. Lotët i ridhni në përfaqe deri sa i thoshte fjalët. Mbrëm, ondrova se kalohen në për një uj të thellë. Për shkak, për pak të fundosesha, ndërsa, ti më ndihmove, o Omer. Pastaj, të dishkuan të Ebu Bekri radiallahu anhu dhe Muadhi kërkoj për ti që t'ja marrin gjysmën e pasurisë. Mirë po, Ebu Bekri radiallahu anhu i tha, jo, zdo të marrë asë gjën për teje. Atëherë, Omeri radiallahu anhu e shikoj Muadhin e i tha, tani, kjo pasuri është halal dhe e bekuar. E para, Ebu Bekri radiallahu anhu i devotshëm nuk i kishte marrë parat prej Muadhit, sepse ishte i sigurt se Muadhi të gjitha i kishte fituar liçshëm dhe në mënyrë halal. E dyta, Omeri radiallahu anhu nuk ishte përpjekur që ta hedhë poshtë akuzën apo dyshimin në Muadhin. Në fund të fundit, ky është shembull në kohën e njerëzve të pososur, në të cilin jetonin njerëzit që kishin garuar ndërmjet veti me qëllim që të arrin kulminacionin e përsosurisë, të cilën mund të arri qenia njerëzore. Kështu, disa prej tyre kishin fluturuar drejt qiellit me veprat e tyre të mira. Pra, disa kishin përparuar në këtë, ndërsa të tjerët ishin mesatar dhe e kishin gjetur një rrugë të mesme. Përsëri, të gjithë së bashku ishin udhëtar të karavanit që quhet Mirësi. Pas një kohë të shkurtur, Muadhi ishte shpëngulur në Siri. Atje kishte jetuar në mesin e popullit dhe shokove si mësues dhe si njohës i fikut. Kur Ebu Ubejdi, pra më këmbësi i Siris, dhe shoku i afërt i Muadhit kishte vdekur, atëherë priesi i besimtarëve, Omer ibn Khattabi, radiallahu anhu, ia kishte ndarë Muadhit detyrën që të administroj me vendin. Vetëm disa muaj, pasi që Muadhi e kishte marrë udhëheqjen, kishte vdekur. Edhe atë në mënyrë modeste dhe i penduar të Allahu Gjellëshanuhu. Pas kësaj, Omeri radiallahu anhu e kishte tradit të thoshte, si kur Muadh ibn Gjebelit t'ja kisha dhanë të më zavendësoj, e kur Allahu Gjellëshanuhu të më pyeste, pse i kes gjithur atë për zëvendës tëndin, i gatshëm do të përgjigjesha. E kam dëgjuar të dërguarin tënd sallallahu aleyhi wasallem duke thanë, kur të diturit do të dalin para Allahu të lartësuar, atëherë Muadhi do të jetë në mesin e tyre. Zëvendësimi apo trashëgimia për të cilën gjë flet Omeri radiallahu anhu nuk është vetëm udhëheqje me një shtet apo sundim me të, por nënkupton sundimin mbi tërë botën islame. Kur Omerit radiallahu anhu i than para vdekjes së tij, nëse e zgjedh trashëgimtarin tënd, ne do të jemi të dëgjueshëm ndaj tij. Ai kishte thënë, sikur të ishte gjallë Muadh ibn Gjebeli, do ta kisha emëruar për trashëgimtar timin. E nëse pas vdekjes sime, do të më pyeste Allahu Gjellëshanuhu kur do ta takoja atë, kë e ke emëruar që t'i pri umetit Muhammedit?
do të përgjigjesha. E kam emëruar Muath ibn Jabelin, sepse e kam dëgjuar të dërguarin sallallahu alaihi wasallam duke thënë: Muath ibn Jabeli është prijesi i njerëzve të ditur në ditën e gjykimit. I dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thënë: O Muath, pasha Allahun xhalla shanuhu shumë të dua. Për këtë mos haro që pas çdo namazi të thuash: Zoti im, më ndihmo të të përmendi, të të falenderoj ty dhe më mundso si duhet të të adhuroj ty. Me të vërtet, i dërguari sallallahu alaihi wasallam e kishte lutur Allahun xhalla shanuhu që t'i ndihmoj për ta kujtuar. I dërguari sallallahu alaihi wasallam s'kishte hequr dorë që ta shpreh faktin e rëndësishëm, që u tregon njerëzve se pushteti i tekon Allahu xhalla shanuhu. Se ai ka fuqinë mbi gjithçka dhe s'ka forcë përveç asaj të cilën e jep Allahu xhalla shanuhu, sepse ai është më i madhi dhe më madhështori. Muadhi në mënyrën definitive kishte mësuar dhe në formë të plot e kishte kuptuar këtë fakt. Ai kishte dhënë gjithçka rreth vetes prej atij momenti për ta kultivuar dhe për ta praktikuar këtë bosht themelor në jetën e tij. Një ditë i dërguari sallallahu alaihi wasallam kishte shkuar tek ai me çrast e kishte pyetur: Si u zgjove sot, o Muadh? Ai ishte përgjigjur: Sot jam zgjuar si besimtar i vërtet. I dërguari sallallahu alaihi wasallam i tha: Në çdo e vërtet manifestohet ashtu siç manifestohet e vërteta e fesë tënde. Muadh i tha: Kur nuk jam zgjuar pa qenë i bindur se mund të vdes para se të vijë mbrëmja. Asnjëherë s'jam shtrirë në shtrat e të mos besoje se para mëngjesit mund të vdes. Kur nuk kam ecur e të mos besoja se mund të vdes pa e bërë hapin tjetër. Gjithmonë më duket se po e shoh çdo umet si bie në gunjë dhe si thret për veprat e ti. Sa herë më duket se po i shoh banorët e xhennetit, në të cilën janë bukuritë e përhershme, por edhe banorët e xhehenemit që janë në vujtje të madha. I dërguari sallallahu alaihi wasallam këtë e komentoi kështu: Kështu. Tani e di, prandaj kapu për të vërtetën derisa të jesh gjallë. Me të vërtetë, Muadhi e dha vetveten dhe fatin e tij në duart e Allahut xhallashanuhu, sepse Allahu xhallashanuhu ishte gjithçka për të cilën kujdese. Ibn Mesudi e kishte përshkruar si: Umet dhe prijes që i ka të gjitha kualitetet e mira dhe të drejta, që plotësisht i ishte dorëzuar Allahu xhallashanuhu dhe ishte njeri i natyrshëm që e kishte adhuruar vetëm Allahun xhallashanuhu. Muadhin shpesh e kemi krahasuar me Ibrahimin alayhis salam. Muadhi tërë jetën ishte i përpjekur për dituri dhe për ta përkujtuar Allahun xhallashanuhu. Përveç kësaj, i thirrte njerëzit që të kërkojnë dituri të dobishme dhe të drejtë, duke ju thënë: Po u atërheq vëmendjen që të ruheni për veprave të këqija të njerëzve të mençur. Do ta njihni të vërtetën kur do ta shihni, sepse ajo dallohet me dritë tjetër prej mashtrimit. Ai kishte besuar se adhurimi është caku dhe mjeti e arritjes së drejtësisë. Një ditë, një musliman i kishte kërkuar: Më mëso? Muadhi e pyeti. Val, do të më dëgjosh nëse të mësoj? Njeriu u përgjigj: Unë do të nështrohem ty në gjithçka. Atëherë i tha: Agjero dhe ha. Falu gjatë natës, por duhet pak edhe të flesh.
fito atë që është halal dhe që është sipas ligjit tan. Mos e merr atë që është e fituar me makat. Bëhu i vendosur që të vdesësh si musliman i vërtet. Dhe në fund, ruaju prej mallkimit të atyre që është bërë pa drejtësi dhe që janë të shkelur. Ai kishte besuar se asimimi është në dituri dhe në praktik. Andaj, ka thanë. Mëso çfarë të duash. Mirë po, Allahu Gjellëshanohu zdo të bëj diturin tënde të vleshme deri se nuk e praktikon atë që e din. Ai kishte besuar se feja dhe përkujtimi Allahu Gjellëshanohu do të thonë thirje e përheshme e mendjes që të njohin madhështin e ti. Por, edhe thirje e përheshme e vetvetes që të kujdesemi për veprat tona para se të përgjigjemi për to para Allahut Gjellëshanohu. Esuet ibn Hilali ka thanë, një dit, derisa isha duke u shëtitur me Muadhin, a i tha, të ulemi pak dhe të mendojmë për Allahun Gjellëshanohu. Me siguri, shkaku i heshtjes së ti diskrete ka qenë të menduarit dhe persiatja e ti e palodhshme. Gjashëm me këtë, shkaku që i kishtë thënë të dërguarit sallallahu aleyhi wasallam, se kur zbëndë një hap e të mos besoj se mund të vdes, para se të bëj hapin tjetër, ishte pre okupimi i ti me të kujtuarit e Allahu Gjellëshanohu. Por, edhe me thirjen e vetvetes që të kujdeset për veprat e ti. Pas gjithë kësaj, në fund përjetoj atë që do të përjetoj çdo gjallës vdekjen. Pra, ishte koha që të takohet me Allahun Gjellëshanohu. Kur dikujt i vije momenti i vdekjes, nën vetëdija e ti, e mund vetëdijen dhe e detyron gjuhën nëse është në gjendje që të shpreh realitetin e mbar njerëzimit me fjalët precize që shkurt e përshkruajnë tregimin e jetës së tij. Në këtë çaste të bekuara, Muadhi pa vetëdije i thoshte fjalët e mëdha që e zbulonin personalitetin e tij si besimtar i famshëm, sepse shikonte në qiell dhe në mënyrë modeste e thirrte Allahun Gjellëshanohu. Pra, më të mëshirshmin me fjalët. Allahu im, unë prej teje jam friksuar, mirë po, tani po të lutem ti, Allahu im, ti e di se nuk i ja kam kushtuar jetës sime udhëtimet në përvende e asë që kam fituar para e pasuri, por jetën time i ja kam kushtuar diturisë, fejes dhe përkushtimit, pa marë parasysh vapën dhe fështirësin. Pastaj, i hapi duart, sikur se përshëndetet me vdekjen dhe ra në kom. Fjalet e ti të fundit ishin, mirë se erdhe o vdekje, gjatë kohë jam duke të pritur, nga se të dua. Dhe në fund, Muadhi u shpëngul në gjennetin Allahut Gjellëshanohu. Autor Khalid Muhammad Khalid. Përktheu në Shqip Agim Avdiu. Lektoroi Blerim Muhaxheri. Lexoi Nexhmedin Halili.